Mirë, sezoni i ri ka nisur me surpriza në Shqipëri, por edhe në Europë. Për të komentuar më gjërë zhvillimet, do të zhvillojmë një intervist me gazetarin Ylli Aga. Ylli, përshëndetje. Përshëndetje, Drion. Atëherë, fillimisht, kategoria superiore ka pasur surpriza, gola, shumë emocione në start. Si ke parë këtë fillim kampionati, ndryshe nga vitet e kaluara ku skuadrat kanë qënë, le ta themi, të brishta në sulm, por edhe nuk kanë prodhuar lojë? Besoj që janë respektuar pritshmëritë që kishte për fillimin e këtij kampionati me skuadrat të cilat kanë zhvilluar përgatitje të gjithanshme, kanë qenë goxha aktive në pjesën e merkatos dhe besoj një ndihmësor e madhe ka qenë edhe përdorimi i VAR që ka hapur skenar të ri në zhvillimin e disa ndeshjeve kryesore të javës dhe besoj ka qenë një javë e duhur për të parë për ata që ka qenë në stadion, por edhe gjithë ata që kanë ndjekur në transmetim të drejtë. Dalim tek Dinamo, risia e këtij kampionati, kishte munguar kampionati shqiptar, por edhe Nena kishte munguar Dinamo. Si ke parë ekipin në ndecën në Premier? Drilon, janë disa klube të cilat me historinë e tyre e kanë zgjeruar gjeografinë interesit për te grupimeve të tifozëve respektiv. Përmend skuadrat e kryeqytetit, Vllaznia, Teuta, Flamurtari, Skënderbeu, Elbasani gjithashtu, mund të jenë edhe klubet e reja, Laçi dhe Kuksi. Por kur flasim për Dinamo, flasim për skuadrën e dytë në Shqipëri që ka më tepër trofe, ka një histori të jashtëzakonshme, ka patur lojtarë në përbërje të cilët kanë bërë historinë e këtij sporti dhe 9 vite mungesë nuk është pak, ka qenë një vakum i jashtëzakonshëm, sepse Dinamo përfaqëson një nga brendet më të spikatur të futbollit tonë. Dhe lajmi i mirë është që Dinamo është rikthyer ashtu siç duhet të jetë në elitën e futbollit tonë, e riorganizuar me shumë element të spikatur në skuadër, me një drejtim profesional dhe besoj që do të jetë një nga skuadrat pretendentët të këtij sezoni. Dinamo sigurisht është një rikthim më së mirëpritur për të gjithë. Ndërkohë, rivaliteti është i madh në këtë sezon të superiores, shumë skuadra kanë investuar, është ende erë të flitet për le ta themi për ato ekipet pretendente, por me atë që keni parë, ju komentoni ndeshjet çdo fundjavë në Supersport. Kush ka dhënë më tepër shkëndija, le ta themi? Atëherë, pasi për klubet të cilat investohen, kanë krijuar një lloj profili që të imponon respekt dhe që meriton të shpërblehet në fushën e lojës dhe në fundin e këtij sezoni. Personalisht besoj që do të jenë 7 klube të cilat kanë ndërtuar një profil për të qenë fitues në këtë sezon. Megjithatë mos harrojmë që janë vetëm 4 biletat të cilat do të ndahen për ekipet që mund ta konsiderojnë sezonin suksesshëm me një pjesëmarrje në Europë, do të jetë vetëm një klub që ta marrë trofeun e lakmuar të titullit kampion, por me këtë rivalitet që duket në fillimin e këtij sezoni, gjasat janë që të kemi një garë edhe më të ethshme se ç'ishte sezoni i kaluar kur pam deri në javën e fundit 4 klube për titullin kampion. Logjikisht edhe titulli kampion do të fitohet me më pak pikë se ç'u fituan në sezonin e kaluar. Ylli, duke qenë se jemi në fundin e intervistës, kemi pak minuta në dispozicion. Dua t'ju pyes për emocionet. Ku ndiheni më tepër emocionuar, në Premier League apo kampionatin shqiptar, se fillimi ishte i zjarrt, me ndeshje me shumë gola dhe emocione? Atëherë, futbolli ynë është buka jonë, është prodhimi jonë, është gjëja e shtëpisë dhe natyrshëm që nuk ka krahasim me çfarë do të kampionati tjetër, por ne nëse heqim një paralele jemi shumë larg asaj që është aktualisht Premier Liga, kampionati më i fortë në botë, kampionati më i pasur në botë. Por gjithmonë ne duhet të jemi të vëmendshëm që të orientohemi pikërisht drejt këtyre standardeve për të mësuar nga modele më të mira dhe për të ndjekur në distancë për të mos e humbur kontaktin me ta. Futbolli ynë do të jetë tërheqës për njerëzit tanë, për tifozët, për ata që investojnë, për trajnerët të cilët investohen për karrierën e tyre dhe të mundohemi të ngjisim shkallët një nga një. Nëse kemi në këtë mbrëmje konkurimin në Conference League dhe Europa League dhe kur shohim që pjesëmarrëse në këtë edicion të Kupës së Evropës janë 36 kampionate
të Europës, sigurisht që ka një lloj keqardhje që mes tyre nuk është kategoria superiore. Nuk është edhe për shkak se klubet kanë patur një lloj problematike, nuk po arrin që asnjëra prej tyre të përsërisë Skënderbeun e 2015-s apo 2017-s, por objektivi për secilën nga këto ekipe do të jetë pikërisht ajo. Të jetë bëhet si Skënderbeu pak vite më parë, të jenë konkurues kompetitiv, cilësor dhe minimalisht jenë në Conference League, ose jo edhe në Europa League që nëse shpallesh kampion ke një mundësi për të shkuar aty. Ylli, ishte kënaqësi zhvillonim këtë intervistë. Shpresoj të kem sërish në Sport Magazine. Faleminderit juve. Gjithë të mirë.